Faleminderit. Përbes kryeministrit e kam shumë shtir me kuptu një kryeministër që krejt kohën këto dit nga ka thonë që duhet me umbështet policia e Kosovës e që sot sytë polisë e Kosovës i kanë të ky parlament. Pikrish me që t'i dene unitetit edhe të nevojës që ata njerës që s'kanë sigurime shëndetsore, që s'kanë sigurime tjetës, që sot 23 pityre kanë ranë dhe tyrë, që 50 pityre dheri sot kanë ndonë dorheqje vullnetare për shkat kushteve të rana në cilat sot dhe është policia e Kosovës, e sot Albin Kurti të ju hakmarë opozitës, po donë mos me votu një rezolut për me ndihmu policisë të Kosovës. Kjo është eron kryeministër, janë dje me vajzat Kosovës që sot i kanë sytë të drejtune të ky parlament, edhe të kjo opozitë që të ka donë bështetjen sërë ke pas nevoj, edhe që ju ke thonë që po rezikohen me u zhdu kur ke pas nevoj, e sot po dele policisë të Kosovës po i thu që nuk të votoj sepse ka minati me opozitën. Kryetari partisë kalzoj, zoti Krasniqi, qëfar opozitari e kanë, unë po them kalzoj sot qytetarve dhe policisë qëfar kryeministri je.